Zgjodhje me përditësimin e të dhënave dhe bilancin para prak të punës në bashkit Durrës, Kruj, Shijak, Kurbin, Tiran, Kamës, Vor dhe Lezhë. Lidhur me qëndrën dispeqer, deri në orën 12 të ditës së sotme, numri i thirjeve të përpunuara nga 6 operatorët tan, të cilët janë vënë në dispozicion të qytetarve me 3 numrat e gjelbër, 06941, 14100, 06941 14101 dhe 06941 14020 është aktualisht 662 thirrje. Numrin më të madh të thirrjeve e ka Durrësi me 317, Tirana 292, Lezhë 51, Elbasani 1 dhe Shkodra 1. Sikurse sërish edhe gjatë ditëve të fundit, shumica dërmuese prej 564 thirrjesh kanë qenë për verifikim dëmesh në banesë. Ne do t'ju informojmë pak lidhur me situatën në Manz. Për sa i takon situatës në njësinë administrative Manz të Bashkisë Durrës, prej ditës së djeshme, kampi ku qëndronin familje të prekura është liruar plotësisht dhe nuk ekziston më si strukturë shërbimi dhe strehimi. 103 banorët që jetonin në të tashmë janë akomoduar në njësit lëvizëse të banimit, ndërsa një pjesë e tyre shprehën në vullnetin për të qëndruar në çadra pranë shtëpive të tyre përkatëse. Në këtë rast, për këta banorë, është garantuar nga struktura shtetërore, pajisja me çadra dimërore, shtretër, portativ, paketa ushqimore dhe veshje. Lidhur me punën në terren që bëjnë grupet e verifikimit të inxhinierëve tan, por edhe të huaj, numri total i objekteve të inspektuara në qarkun Durrës është 6.298. Bashkia Durrës me 2.129 objekte të inspektuara, 651 prej tyre të konstatuara të pabanueshme dhe 93 prej tyre të konstatuara për të prishur. Bashkia Shijak, 1.670 objekte të inspektuara, 424 prej tyre të konstatuara të pabanueshme dhe 900 për të prishur. Bashkia Kruj, kemi një numër total prej 2.499 objekte të inspektuara, 921 prej tyre të konstatuara të pabanueshme dhe 45 objekte për të prishur. Përsa i përket objekteve të shumura që përbëjnë rrezik për qytetarët, pra banorët në vetë pallatet, ku ata janë, por edhe qytetarët e qyteteve, unë ju bëj me dije se gjithsej në qarkun Durrës deri tani ne kemi 46 objekte të shumura. Bashkia Durrës ka numrin më të lartë të objekteve, 34 objekte të shumura, specifikisht 9 objekte 2 kaqe, 10 objekte 3 kaqe, 7 objekte 4 kaqe, 5 objekte 5 kaqe, 2 objekte 6 katësh dhe 1 objekt pra që është sigurisht njësi banimi pra shtëpi private. Këto përsa i përket Bashkisë Durrës, ndërsa në spital po vazhdon procesi i prishjes një objekti 4 katësh që është shkolla nënvjeçare, pra një nga shkollat më të dëmtuara në bashkinë e Durrësit, shkolla Neim Babameto. Përsa i përket Bashkisë Kruj, kemi 10 objekte të prishura, pra të shumura, specifikisht 3 pallate 2 kaqe, 7 pallate 5 kaqe, janë prishur në fuman, dhe 2 objekte, specifikisht 1 objekt 2 katësh, shkolla nënvjeçare dhe 1 pallat 3 katësh në fshatin Vubqi. Me të gjitha objektet e shumura, ju njoftoj se do të vijohet me procesin e pastrimit të inerteve. Përsa i përket akomodimit, numri total i të akomoduarve në qarkun e Lezhës dhe në qarkun Durrës është 4.181 persona. Pra një numër i lartë ky banorësh, të cilëve ju është ofruar pra akomodimi në strukturat hoteliere. Përsa i përket asistencës shëndetësore, në total janë kryer 5.408 vizita mjekësore pra në strukturat akomoduese, janë vaksinuar nga gripi, pra me vaksinën antigrip në Durrës, Kruj, Lezhë dhe Vlorë, 1.471 qytetarë. Ju falenderoj dhe bashkë do të qemi në komunikimin tjetër.